jemi me një moment të të një suksesi që e ke jetuar, sukses pasi quhet edhe një realizimi një ëndre, një dëshire. Nuk po flas për suksese kështu. Në fakt Xheni më riktheu në kujtima. Unë jam gazetare sot dhe kjo nuk ka qenë dëshire imja. Kjo ka qenë dëshire e timeti. Unë kam konkuruar për mjekësi. Nuk ja dola të jem në Universitetin e Mjekësisë në fazën e parë. Megjithatë, mund të isha pjesë e këtij fakulteti në fazën e dytë. Por babai im donte që unë të bëhesha gazetare dhe unë sot jam gazetare. Jam munduar që ta vjoj këtë profesion me parimet që prindrit e mi më kanë mësuar gjatë gjithë kohës. Unë kam 14 vjet punë pa ndërprerje në media, ndërsa babai im ka 12 vjet që nuk është më. Nuk e dija ja kam dalë. Po ti ëndrën ja ke realizuar. Të plotësoj të gjithë ato që ai më kishte thënë, megjithatë jam përpjekur. Me siguri një sfidë e të ardhmes është edhe krijimi i familjes. Familjes tënde, i fëmijëve. Ke në plan të bësh shumë fëmijë? Pa tjetër kam në plan që të krijoj një familje. Nuk e di sa fëmijë do të bëj, nuk e kam planifikuar. Është diçka që nuk varet nga unë. Është sa do të na sill Zoti. Megjithatë, mendoj se gjërat e mira bëhen me avash. Po, jam shumë dakord. Avash, avash bëhen gjithë gjërat e mira. Beson se suksesi më i madh i një gruaje është pikërisht jetë nën jetë. Të jetë nën është gjë shumë e rëndësishme. Unë kam parasysh nënën time. Përpjekjet e asaj për të na bërë ne njerëz të mirë në jetë, kam parasysh gjyshen time, këshillat që ajo u jepte time mëje, dajave, tezës, pavarësisht se ishin në një moshë të madhe, dhe mendoj se njësoj do bide unë, të trashëgosh. Ndërkohë do të thotë është gjë shumë e rëndësishme. E lë jetën që të vazhdoj, suksesi madhësht. Të trashëgosh më të mirat, më të mirat e prindërve, të gjyshurve. Po.